Shqipëria është skuadra ultuese. Publiku që sot duhet thënë është më shumë në numër dhe pse është tribuna kryesore ajo që është e mbushur. Kujdesisht shpresojnë një rezultat pozitiv, ndërkohë që do të dëgjojmë dhe himnin e pafaqësuesës belge. Është i madh, tribuna është e mbushur, nuk mungojnë personalitetet, nuk mungojnë kombëtare shqiptare, janë aty pra në tribunë. Do vini me menaxherin Alban Bushi, me Redi Jupin, Ervin Skela, Florian Myrtaj, Ervin Fakaj, ish lojtarë të përfaqësuesve shqiptare, të cilët kërkojnë sot, shohin pra ata që mund të cilësohen pa frikë si ardhmja kuqezi. Vjen me tre ndryshime skuadra shqiptare, njëri i detyrueshëm Kristi Marku, i cili u ndëshkua me karton e kuq në përballjen me Italinë, do humbje 3-0, ndërkohë që mund t'u jap me shpejtësi formacionet. Nuk jemi më me rreshtimin 4-4-2, por 4-5-1. Vim në këtë përballje me Strakoshën në portë, më pas Muskaj, Syku, Bilali dhe Lundra Gjiu, tham, luan nga minuta e parë mbrojtësi i Shkumbinit, ndërkohë në mesfush Kabashi, Vuthaj, Gavazaj, Amedi, Gino dhe në sulm është Çeaj. Shohim luan Vuthaj nga minuta e parë, numri 11, nuk luan pikërisht Hoxha, por dhe Çeaj që ka thënë vendin e Maganit. Ndërkohë në krahun tjetër, skuadra e Belgjikës vjen me Goblet në port, më pas Ateba, Malanda, Xhe, Engels, Sise, tre në mesfush, Verstrat, Praet, Shofs, ndërko në sulm Kroks, Origi, a i që shënoj dhe në ndeshën e parë ndaj Belarusis me penalti dhe në majnë e sulmit është Kabasele. Janë të pranishme me njerë, pra kanë mbritur nga fjeri dhe drejtuesit dhe skuadrat e Italisë dhe të Belarusis është mbytur në barazim një me një sfida ndërmjet tyre. Grupi i 7 që udhëqet nga Italia me 4 pikë, golevrazhdi 4-1, më pas është Belgjika me golevrazh 3-0, Bielorusia me një pikë të marrë golevrazhi 1-2 dhe në fund jemi ne. Shqipëria sot shpreson të marrë një pikë të paktën për të duar shanset ndaj Bielorusisë. Kujtojmë që në 12 grupe eliminatore janë dy skuadra dhe vendeve të para që kalojnë në Elite Round duke i bashkuar dhe vendin e tretë që ka marrë rezultate më të mira pikërisht ndaj kryesuesve. Kujtojmë gjyqtari i takimit është Sandor Andozabo, ai që dy ditë më parë ishte gjyqtari i katërt, asistenti i tij Istvan Albert, hungarezi tjetër, dhe ky ishte asistent në ndeshjen ndaj Italisë, ndërkohë që Eyal Sharon, izraeliti, është asistenti i dytë, gjyqtari i katërt Eli Hakmon, izraeliti. Nis sfida, luaj me uniformën kuqezi.
parë ka shkelmuar belgët si se Verstrat. Duhet parë sot forma e lojtarve pasi vetëm 2 ditë më parë pra luajtën 90 minuta, kujtojmë që pjesa e dytë u luajt në një terren me vërtet tepër të rënduar për shkak të atij shiu të dendur që ra, edhe pse fatmirësisht nuk është se vazhdoi gjatë. Bashi por dhe Gabi numri 7 tregon një formë të mirë në ndeshjen e parë, ashtu si dhe Strakosha. Si se do të shkon përpara Prajet. Denis Prajet, lojtari më i mirë i skuadrës belge me sfushori Anderletit. Shohim ata që ndjen ashtu si dhe në ndeshjen e parë janë pikërisht tifo grupi Flota Kuqezi, tifozët e Flamurtarit. Janë në kontrol të topit belgët. Engels pasimi për para Prajet. Denis Prajet shkon topi në të majtë Kroos. Jordi Kroos. Sise kujtë 3-0 u mundëm në ndeshëm Italinë, edhe pse duhet thënë që të paktën në momentin që kemi pësuar gol ishim më mirë, luani më mirë. Një gol të pësuar në fundin e kohë shtesë në pjesën e parë dhe më pas në minutën e 55 në pjesën e dytë, me njerë pas si pak minuta më parë kishim goditur dhe traversën me anë të Ahmedit. Balon Ahmedi sot është në fush numri 10, nuk është ta që i avancuar si në ndeshën e parë ndaj Italisë, duhet pak më i tërhequr. Luan nga minuta e parë në majën e sulmit pikërisht Lorenz Shehaj, sulmuesi i Flamurtarit. Luan në shtëpi. Shohim pra që përveç Shehajt është dhe Lundra Xhiut, paktën është lojtari i cili është aktivizuar tek shkumbini. Evanian Lundra Xhiut sigurisht. Edhe pse nuk është një skuadër të njohur siç janë, një pjesë e mirë e lojtarëve të tjerë. Vetët një futbollist e cili mund të kesh besim, shkakton fall në këto çaste. Vetët një peqinas gjithsesi në fushën e lojës në ndeshjen e parë ishte Magani. Në kohën e këtë ndeshje të dytë është pikërisht Lundra Xhiu. Fitojmë të rivënia sore. Edhe në përfundim të sfidës së parë, pavarësisht të rezultatit, sa i humbje 3-0 Strakosha, ishte plot besim se diçka mund të bënim. I kënaqur me lojën, padyshim jo me rezultatin. Gjithatë, shpreh besimin e tij ndaj lojtarëve të tij, duke theksuar se mund të bëhet më shumë. Tham pra lojtarët, padyshim më të mirë në atë ndeshje, portieri Strakosha, Kabashi, por në pjesën e parë dhe Gavazaj, i cili gjithsesi në pjesën e dytë e uli ritmin. Teksa pësoj dhe një të reqe pra atë pjesën e dytë, tham tereni rënduar. Duhet parë vlerësuar kondicionin fizik i lojtarëve. Edhe e ka nisur shumë të kujdesshme të dyja skuadrat. Verstrat. Thet prapa Engels. Malanda Anxhe. Bernard Malanda Anxhe, kapiteni i skuadrës, ky top që shkon përpara, çon të mundsi një të rrezikshëm belgët reagon Strakosha. Moment i parë i rrezikshëm në portën tonë. Jordi Kroos, numri 7, ai që ka vënë vështirësi Thomas Strakoshën. Dhe goditja parë nga këndi, takon pikërisht belgë. Që më ka rëmuj në zonë. Denis Prajet të këtopi afrojnë dy lojtarë. Largohet du do tjetë Kroos, a i që do të njësë krosimi në zonë. E njësë shkurta si. Prajet provon topin e lartë, në shtyllën e dytë, dhe këtop shpëtojnë për mrekulli këtu. Falë shtyllës, shpëtojnë porta e Kuqezinve. Kemi fati në këto qaste.
duken të qartë në vendosjen e tyre lojtarët kundërshtar në goditjen standarde, duket sikur i din mirë detyrat. Një lojtar i cili sulmon portierin. Topi që shkon pikërisht në qendër. Tjetër goditje së drejtë në tjetër pozicion. Edhe një tjetër është kapiteni Malanda Xhe, numri 3. Edhe një tjetër kush momenti pak çastë më parë, tre momente të rrezikshme. Një pritje strakoshës, një shtyll, më pas një top që përmendon ngjitur. Shohim edhe një tjetër, këto janë momentet. I sjell një pas tjetrit regjisori Ermal Beci. Kemi shpëtuar për mrekulli. Ahmedi, provon topin e gjatë. Gavazaj, një përgjimë kundërshtarin e ti. Gavazaj provon tashmang, hynë në zonë. Gavazaj, tenton pasimin, nuk arrit realizoj skuadra jon. Shehaj, vendos duart në kokë, por duhet kishë reaguar më mirë ndoshta në atë moment. Një punë e mire, e nisë Gavazaj për balë Athebas, brojtit Kral Djath. Kundër përgjigjen Kuqezin, çojmë edhe një tjetër. Enis Gavazaj, patyshim që kanë studiuar lojën e tij dhe belgët e kanë parë se çfarë ka bërë ndaj italianëve, ndaj Ricit. Kujtoni pjesën e parë, në çdo moment ishte fitues në duelet e shpejtësisë me lojtarin e Romës. Megjithatë këtu nuk ka nevojë për duel shpejtësie, por ka arritur tashmang në duel 1 për 1 kundërshtarin e tij. Çim të rivelim me duar, Ahmedi. Ahmedi kërkon hapësirën. Shohim vendimin e gjyqtarit, ka goditje nga këndi e para. 1-2 numri goditje nga këndi. Shohim se kush do të afrohet. Është Pirish Ahmedi që ndron në qendër. Ka bashi një lojtar i cili edhe mund të godas nga distanca. Shohim Valon Ahmedi. Vjen grosimi, është i lartë në qendër zonës, largohet topi. Nga rinë të rezikojmë. Gino rikëpëron topin Ahmedi, dhe njerë Gino, që me ka apsirën, Gino, të ndonë ty në zonë, Gino, e ka të apsirën, Gino, pasimit i topit e vjohet, shpëton për me këtë këtu skuadra belge, vjohet aksioni, Gavazaj, disi më prapa është Kabashi, ignorohet, Gavazaj, e mban topin, pritë kërësimi, dhe vjohet, godiri nga këndi, e gjithat e jemi mirë në këtë qaste. Rrezikojmë portën e kundërshtarit, ndërkohë që nuk lejojnë nisin e mjeshtrit lojës pasi ka qenë topi në lëvizje. Çojmë tjetër, Gino këtu ka pritur në fund ky top i hedhur sigurisht i fort për një devim të thjeshtë të vetëm. Afrohet Ahmedi, merr topin Gino. Është ai që e pasonte ka Ahmedi dhe njëherë Gino e kthen prapa Kabashi. E lë për Gavazaj, është i vetëm në sulm Shehaj. Syku, avancon Syku, ka një lojtarë që ndërrynë në rëshkitje, Kabashi, e qonë të majtë, Gino, mbështet Gavazaj, Gino, tenton ty në qëndër, Gino, kërkon të liroj të djathën, Gino, shvendoset, por e qonë shumë tomë nga këmbët, verë stratë e largon, Lundra Gjiu, e këthejmë prapa në presionin e Kabasele, Lundra lojtarë shumë dhe bust, nëmër 18, Nathan Kabasele, edhe këtë luan të kanderletë. Rinisemi edhe njerë Gino Muskaj. Sërish Gino kërkon topin më në qëndër, përgjish vuthaj. Nuk në shërpyër. Themi prapat luaj. Sposomi në kramë në majtë. Lundra Gjiu. Shehaj. Merë topin, vështirësi. Gavazaj. Betë topin dhe pas Lundra Gjiu. Ka diferencat të dukshme në fakt midis lojtarëve përfaqësues në kushën e lojës. Ka një parë për Elvis Kabashin. 1.8 milion euro ka paguar Juventusi për ta bler. Ka marrë nga Empoli. Qfirisht ai, Kabashi. Tenton verkalizimin, shumë vonë për vuthaj, dhe nuk ka qenë me këmbën e tij më të mirë, është një mëngjarash. Mirë parë se çfarë ka bërë me italianët.
Kabashi. Atheba do të shkon për para për Origi. Në sfushori Lilës a i që shënoj me penalti. Runda të zoj për para Atheba. Dërjun Gavazaj. Atje e skuadrë me gjithatë, kapiteni Bilali që qënë me njerë drejta medit, mbyllet koridori nga Malanda Adje. Kapiteni skuadrës, tam Bernard Malanda Adje. Sise, Kroks, dhjen grosimi të prezon, largon syku. E mpa në loj, Vuthaj, Gino. Muskaj. Këtëtor prapa syku. Kapiteni Bilali. Jemi në këto të qaste kontrolin e topit. E gjithë dhe nuk e një dali për para Verstrat. Ndërko ka filluar dhe shiu në Vlorë. Shpresojmë të mos kemi të njëri shiu si që patëm ditën e Prante. Malanda Adje. Verstrat. Dobi gjati Bjorn Engels, Padres, Rivenia Sore. Këtë ndeshja e fundit do tjetë Shqipri, Bjelorusi, ndërko në Loni Papuqiu, në Fier, do tjetë përballja ndërmjet Italisë dhe Belgjikës. Them që dy skuadra që do të kualifikohen do të luajnë në Elite Round për të kaluar më pas pirish pra në 8 skuadra që do të luajnë në finalen e Evropianit 2013. Finale që do të luhet në Lituani. Të vijat për para Vuthaj, është mesfushori Savonës. Dardan Vuthaj. I këvërrojët topi dhe Gavazaj, po e dërzojmë shumë shpejt. Atheba. Bilali. E këthem prapa Bilali. Portieri Strakosha, sigurisht pas asaj pritje, pas ati momenti të parë, në minutën e tretë, gjithçka duket është qetësuar. Dërjun Engels, Rivenia Sore edhe njerë për djemët Kuqezin, djerë moshat Kuqezin, Gino. Thejet prapa topi, Kabashi e shmang njahmi rrë në shtarën dhe dover të rizimin. Nuk është i sakt me këmën e djath. Prajet, do për para mbëll, Lundra Gjiu. Edhe njerë prajet, Engels. Lugarita kontrolloj Sise. Tambra ka një interes më të madhë sot, të kësa shojmë dhe shion që bije në Vlorë. Rikëpërojmë Belgët. Muskaj. Thyen aksion në kundërshtarit Bilali, afrohet Gino për të marrë topin, Ahmeti për Kavazaj. Basi nërkohë këtë objektet prapa për Goblet, portieri që duhet duhet me këmë në presion në Shehaj, dhe është i vetëm për dushruar të presion Shehaj. Havdoja në kraun e djatha, Atheba.
Origi. Një urim për kundërshtarin. Origi kërkon hapësirën, topi largohet nga Bilali. Ateba edhe një herë në qendër, ka kuptuar gjithçka. Kabashi dhe Bron vjen përpara skuadrën. Kabashi është i vetëm shehaj. Lëviz Gavazaj, Kabashi e mban topin 34. Shohim të mundsi Gavazaj. Tenton të hyjë në zonë. Ka shqetësimin e Atebës. Gavazaj mban topin në kontroll dhe kthen prapë edhe një për Kabashin. Janë dy lojtarë në zonë. Lëviz Kabashi tenton godinë me djathtën. Shpoton për mrekulli këtu. Porta Belgi Amedi nuk arrin. Sa vjen në krau në majt. Ka lëshuar një të djathë potente. Elvis Kabashi. Rini Stoja. Rini Asore. Rini Shumë me shpeci. Kabashi. Ka që shumë i fort topi. Do shaj pa vendosur në mëndën e partë. Në tonë të rekuperoj topi në i duel në dërmjet 2 numrave 9. Lundra Gjiu. Sak. Sak merë dhe... Duar të rëgjitit e strakoshës. Duhet ka probleme për Kabashin. Shpresojmë që jo... Vuthaj, Gino. Do të që shko për para, për Shehajn. E prek me dorë, ka faul. Lorenz Shehaj, së mund si flamurtare. Qënë dhe njëri dhe kjo është goditja. Është postuar disi në qëndër dhe ka përkuar qënë se si shkon topi. Është gënyër dhe portieri i standardit Liezhit. Mervej Goblet. Ajo që bie në sy në këto minutat para 17 minuta lojë është fakti që asnjëra prej skuadrave nuk tenton të ushtrojë presion, pra në momentin që ka topin kundërshtari të rriqet në gjysmë fushë dhe pret tha pra që është ndeshja e dytë, luhet në arkun e 48 orëve. Sigurisht ka konsum energjish. Kabashi rikuperon topin. Në nxjerë për para, ka faul, shkaktuar nga Rob Shofs. Ka karton të verë për të, në këshillim, Gavazaj. Gavazaj, zhvendoset në qëndër, Gavazaj. Kërkon lëvizjet, në tonë pasimi për Vuthajn! Del portieri, shpëton për përkulli, porta Belgje këtu. I afrohemi golit. Sa pran golit në këto momente, Dardan Vuthaj. Mund kishte hyrë ndoshta në histori, pas do të ishte goli i parë në këto eliminatore për 19 vjeçarët tanë dhe do të ishte pikërisht emri Vuthaj në të. Një moment i mirë. Në fakt kemi krijuar disa raste. Shpresojmë të mos ndodhë ajo që ndodhi me Italinë. Prajt Ateba. Fet prava topi. Malanda Gje. Ispostuar në të djathë Kabasele. Një prime kundështarin ka Lundra Gjion për balë. Kabasele për vonë tashman Gavazaj. Në dyko. E mbron Lundra Gjion. Numërin 7. Në sëpëshorin e Prishtinës. Janis tonë për para. Kërkohet Shehaj. Në duel me kapitini kundështar. Fet prava. Që të son lojën. Malanda. Goblet. Edhe me sfush aty ku ka Bashi e nxjerr përpara Ahmedin e vështirësi, nuk arrin ta kontrolloj Verstrat. Dhe në Shveci skuadra belge. Tu në krau në majt Origi postuar tashmë në atë pozicion. Vuthaj rikuperon. Çon në qendër Gino. Shumë pra luajnë shumë ngjeshur tre lojtarë me sfush Gino, Kabashi dhe Ahmeti. Del mjaft mirë tu Elvis Kabashi, meriton dhe duart rokitjet. Sërish numri 9. E këtu. Kërkon nga Vazaj, por gjen Ginon. Duhet falur gjithsesi, kujtem. Akoma nuk ka mbushur 19 vjeç Elvis Gavazaj, Elvis Kabashi, mfalni. Lojtari i cili shumë shpejt mund të jetë dhe pjesë e skuadrës A. Lojtari Juventusit. Topi të djathtë, shohim se ku është postuar Crooks në duel me Lundra Gjiu. Arrin ta kontrolloj me fat Jordi Crooks, pasimi qendër goditja shpoton. Por mrekulli porta jon. Ku është ka qenë një goditje pastër e Rob Shofs numrit 10.
Edhe ky është momenti pak çasteve më parë. Dardan Buthaj, se sa pranë golit ka qenë. Ndërsa më njëherë momenti pasardhës. Ja është një lojë e pëlqyeshme deri do çaste. Kabashi tenton pasimin në krahun e majt, shumë i fort topi. Edhe për një lojtar të shpejtë si Enis Gavazaj. Ndoshta bëhemi të mërzitshëm kur theksojmë faktin që në pjesën e parë me Italinë sigurisht që ishte një nga lojtarët i cili spikati Enis Gavazaj me atë shpejtësinë e tij. Japi shumë probleme mbrojtësit e Ricci. U detyrua ta zëvendësonte trajneri i Italisë mbrojtësin e tij në pjesën e dytë. Evani. Kemi goditur dënimi. Faulli është shkaktuar nga Shehaj. Në ajo që bie në sy është se mungon forca goditëse e kuqezimeve. Do të mungon disi kualiteti aty. Pratt. Të më gjithet prapa Teba. Duhet qartë pra që belgët kërkojnë të luajnë të plot, duke aktivizuar dhe lojtarin e 11 portierin në çdo moment. Këtu nuk ka faull të Sisse ndaj Vuthaj, ndërkohë që i del topi Origjit edhe njërë në zonë Strakosha për para Kaj Baseles. Ndërkohë kësht Strakosha, i madhi Strakosha Ahmeti, në të rëbënja sore, që vendimin e gjyqtarit, që është asistendi, a i që sinjalizon rivënjen për tanët, pasi kryesori Ando Sabo, sigurisht që nuk ishte në pozicion e dur për të parë pra. Lundra Gjiu, Ahmeti, fton dhe njerë Lundra Gjiu, që nëzirë mjaf mirë për Shehaj, rëtullohet Shehaj, fton Ginon Kabashi, me shumë pasime, jemi të nga dalt në dalje. Dhe gjitha të jemi të sigurd. Kabashi në ban topin. Lundra Gjiu, Gino, shumë se shfar aftire ka përbara. Gino, afrojt dhe Muskaj. Gino, avancon vetë. Fton bëgrisht numërin 2, mbrojtësi në kraut djathë. Muskaj, pritet grosimi, vjen drejt zonës, është i lartë, dy lojtar. E të shfar bën Vuthaj këtu. Nuk arrin të godas si duhet, por e kthen topin e loj. Tjetër mundësi e mirë. Edhe një ky është momenti, duan rolin e një mbrojtësi. Kabashi. Gino. Bilali. Mundohet durojnë atmosferë, tifozët lënjat. Sigurisht te masa të kënaqur me këtë lojë të kujdesimeve të vegjël. 24 minuta lojë. Kabashi tenton më një herë topin gjatë për Gavazaj, ndërhyn Teba. Lundra Gjiu më pas Ahmedi. Provon të shmangë ndeshjen e tij, nuk ja del mban, megjithatë provon ta rikuperoj topin. Teba fton në ndihmë portierin. Goblet gjithnjë i gatshëm për të ndërhyrë në lojë Lundra Gjiu. Fton Gavazaj, mundësia për të rrezikuar, afrohet dhe Crooks, Gavazaj e shmang dhe pas ka faull. Ka faull të shkaktuar nga Jordi Crooks, nuk është dakord. Shemi njën nga Stoli, me së fëshori, beti pare sulmuese i Racing Genk, Jordi Crooks. Edhe njërë kësh momenti, ndërkohë që të gjojnë thirjet Shqipri, Shqipri. Klodian Gino tek topi. Duhet të tjetë ai që do të nisë krosimin me skushori i Olympiakos. Janë 5 lojtar ku që zinë zonë. Vjen, krosimi është i lartë, nuk ka rinë Lundra Gjiu. Syri shtatë lartë. Lundra Gjiu këthejet në pozicionet i në mbrojtje në kraunë e majtë. Edhe një kësh momenti.
shofts. Origi, që onë e qëndër, në shpiri ishë numri nëndë, Origi, a i që përbën qaj, por ka kaluar 3, 2 rëta nuk mund kaluar të tretin. Nisën kujëzint, Bilali, Kabashi, e që omër para, i qenë mjaf mirë, Gavaza, shumë se shfarë apësire ka Gavaza, kërkon Tomi Shehaj, Gavaza, i mban, Shehaj është në pozicion për regull, Diego Ditja! Super gol, super gol e nisë Gavazaj! Ka parë daljen e gabuar të portierit Goblet dhe dërgohet topi në rjet. Emocione i jash zakonshëm ai gol e nis Gavazaj. Minuta 26, u heqim 1-0. Fantastik goli. Sukses e Shqipëria jon. Ne ti mbështesim Gjermosha. Keni goditur atëherë kur duhej. Autori golit Kabashi. Nuk kanë bërë djetë dhe strakoshës një të gabim që bënë me italianët. Kërë goditën në momentin më të mirë, por shfrydzuan momentin e mirë për të kaluar në avata. Shojmë dhe njerë, topi dhe nga Kabashi, Gavazaj, shmangu dhe shtarën dhe më pas kjo e majtë. Fantastik goli. Jashtë zakonshëm edhe njerë tjetër. Ky është momenti, e merë në mes fush, shmangu dhe shtarën e parë, shmangu. Verë stratë dhe majta. Nuk mund të përfundoj tjetër vetëm se në rjetë. Ja vlen të shiet dhe të rishiet kë gol. Miq, të janë emocionet që durojnë 19 vjeçarët tanë. U kërkojnë njës Gavazaj, Enis Gavazaj, Shehaj, Sjela Berin, Amedi, nga Prishtina, Shqivini, Amedi, sustot në qëndër, do të vitja ti. Nuk ka qenë më e mira. Prat e qo për para, e merë topin ka Basele, spostohet në krak, ka shëtimin e Bilalit, kapiteni, është i sak dhe fiton këtë faul, dhe pyron kundërshtarin të shkaktoj këtë faul. Në këto momente, mi që jemi në vëndin e dytë në grup, luajnë gjithë shka me Bielrusin të pak në dirin e këtë qaste. Nuk e zë vëndi foto strakoshën në ndeshin e parë. Skuadra e ti ishte në dizavantaj, reagoj edhe pse ju afrua golit, ju jetër shtyllën, por gjëzi u mund. Sot jemi në avantaj, nga dizavantaj jemi në avantaj. Shohim pra se si do të amenagjojmë këtë situat. Gino Muskaj e kreon apsiren, Muskaj, shumë se qëfar apsiren ka përbara. Avancon, zhvendosën të qëndër, numri 2 mbrojtësi, e ka pamundur të qaj, kërkon Kabashin, kjo goditje ti, Goblet. Ka qenë një goditje e mirë, ajo e Lis Kabashit. Ateba, Malanda, a përdojnë në kërën e majtë, Sise, Malanda, Ateba, rikëverohet këtë top, Lundra Gjiu, me njerë pasimi, qojnë për Shehajnë, në duel me kapitenin, thejet prapa. Qëpë të pasim Strakosha Ruan të objë del te E me qëtësi Tomas Strakosha, ndërko që qëmë dhe zvëndës presidentin e federatës Gjar Kasmi, Gavazaj, autori goli dhe ati super goli, Verstrat, Ateba, Prajet, Verstrat,
Që të do për para drejt zonës. E kontrolon, Strakosha, fiton të ribënje. Fitojmë kohë, jemi në minutën e 30. Rezultati është 1-0, me atë gol të realizuar nga Gavazaj në minutën e 26. 4 minuta më parë. Kjo që shojmë dhe stolin e skuadrës belge. Lëshuar disini si atrimë në kundushtari, por që këtu Gavazaj, avancon Ahmedi, pasimi është përdo një prejme kundushtari e ti Ahmedi, kërkon ty në qëndër, Ahmedi vjen këtë rrëri Atepës, ka goditje dënimi, ka goditje dënimi, një pozicion i volitëshëm, qojmë do është dhe një karton dëvert për Atepën, është në dorën e Ungarezit, Ando Sabo, karton i vert, shkon për brojtësin e kraut dë djatë, dhe një të kjo momenti. Tek topi Gino, sigurisht është pozicioni i përshtatshëm për të, gjithë shohin me syt nga stoli, kush do të caktohet për të ekzekutuar këtë goditje dënimi. Ahmedi, Gino, largohet Gino numri 8, do të jetë Ahmedi. Shohim është Dekabashi aty. Nuk do të jetë Gino. Do tjetë Gino ndoshtë ta këj top ka basi këj goditje. Ka kërkuar Strakosha që të ngrihet ai top. Teksa ndalet loja, është dëmtuar njën nga lojtarët. Topi ka goditur në jenë numërin 16. Denis Praet. Ka kërkuar një ekzekutim ndryshe Strakosha. Ka kërkuar një ekzekutim ndryshe. Një ekzekutim një të tipit iglitare. Në mos gaboj, e kemi parë një gol të tim ndaj Norvegjisë vitën më parë në Qemal Stafa. Çojmë edhe një tjetër. Dhuria e Kabashit. Ka shënuar një gol të tillë edhe iglitare me të majtën e tij në një ndeshje të humbur ndaj Norvegjisë në Qemal Stafa. Golin e vetëm në atë sfidë, një pozicion të tillë. Muskaj. Kabashi. Një lojtar i cili vetëm shkatron, por edhe ndërton mjaft mirë duke krijuar dhe superioritet. Me lëvizjet e tij Kabashi. Praet. Ateba. Kloks. Rivene Asore, e takon Belgve. Ateba. Tjetër Rivene, një të pozicion. Ateba. Dhe bëshkon për para. Byllin tanët, Gavaza e qonë për para, Sheaj dhe kërëtini kundështar Malanda ke qonë në qëndrë, Gavaza ishte Gino, shakton faul. Shofs. Origi e qonë për para, si se nuk avancon dotë. Kërkon një rivënje për tanët Muskaj. Gjithë kanë qenë në unison, kryesori dhe asistenti. Rivënje të akon Belgve. Prat, Sise. Malanda. Do përgjishkon për Verstrat, Ateba. Krokës, Ateba, këthejmë prapa. Është në rolin një brojtësit lirë, duket portieri Goblet, se sa në rolin një portieri. Ateba. Në to qaste, mbajnë këtë në topi, dalë mjaftë mirë, Belgët, vjenë krosimi drejtë zonës, largonë syku.
Lundra Gjiu e mban lart në ajër, e lënë në një zonë të rrezikshme. Kabashi e kthen prapa, qetëson gjithë. Qetëson gjithë Elvis Kabashi nga të top pyer për Tomas Trakoshën, numri 9. Ky është autori i golit, Enis Gavazaj. Akoma nuk, ndoshta nuk është momenti për të parë shpejtësinë e tij pasi vjen tjetër i kujdesshëm mbrojtësi Atheba numri 13, nuk është se avancon shumë. Kam vetë dëmtuar këtu Vuthaj. Tham pra tre ndryshime nga sfida e parë me Italinë. Luan Lundra Gjiu nga minuta e parë, Vuthaj dhe Shehaj nuk janë Marku i ndëshkuar me kartonin e dytë vert, nuk është Hoxha, nuk është dhe Magani. Janë këta pra lojtarët që nuk luajnë në ndryshim nga ndeshja e parë me Italinë. Megjithatë, ajo që duket pozitive është se trajneri Strakosha duket t'i ketë injektuar besim djemve të tij, atë besim që kishte edhe në pas ndeshjes në intervistën e dhënë. Shohim edhe një herë. Ky është momenti i golit. Momenti që vendos gjithçka. Gavazaj këtu ka menduar të shmangë kundërshtarin që ka përpara me fushorin dhe më pas sigurisht duke parë atë vendosje jo të mirë të portierit kundërshtar ka lëshuar atë të majtë. Kjo ka rinisur me belgët që janë në kërkim të barazimit, janë ata që duhet të rikuperojnë rezultatin. Verstrat. Të rikemi prapa në gjysmën fushë, aty e presin kundërshtarin. Ai top që filtron për të përfunduar tek Syku. Bilali. 37 minuta lojë, 1-0. Udhëheqim. Muskaj vetët objektivi Shehaj në sulm. Ndërko Kabashi këtu ka devijuar topi Lundra Gjiu për Gavazaj. Shohim Lëviz Ahmeti, Gavazaj e çon përpara topin. Shmangu kundërshtarin Gavazaj, sërish e ka hapësirën, mëfton Ahmetin. Mundësia për të rizikuar, numri 10, Ahmeti ul disi, befasin. Ahmeti kërkon shmangu kundërshtarin, atë mban hyn në zonë goditja, devijohet topi. Kemi goditin nga këndi 3-2. Nuk përfitojmë në këto çaste, i kishim gjitha mundësitë për çnuar ndoshta golin e dytë, një gol që sigurisht mund të sjellë tjetër aromë, mund të sjellë aromë nokauti për belgët. Edhe një tjetër, kjo është dalja. Shohim kalimin e Gavazaj ndaj Verstrat. Për të dytën herë e shmang tek topi Gino. Kërkon tani shpejt. Nuk është i vëmendshëm Ahmeti, ndërkohë që të rriqet prapa, disi Gabashi kërkon topin për Gino. Nuk i vendosur për një krosim, jo. Fton pikërisht Gabashin. Edhe një herë Gino. Një vrim me kundërshtarin. Gino tenton krosimin, është i ulët në zonë, largohet me kokë. Gino tenton sërish, por ka punë me numrin 9, Origi. Nuk e ka mbajtur në lojë Origi. Ahmeti tenton krosimin, është i ulët, vetë rrezikshëm aty afrohet Gino del portieri. Goblet nuk arrin të përfitojmë në këto çaste. Dy momente të mira, vazhdojmë të jemi të rrezikshëm. Përjashto ato tre raste në fillim të takimit të belgëve. Ajo goditje e numrit 7 Crooks e devijuar nga Strakosha në korne. Më pas dy goditje nga këndi rresht. Njëra solli shtyllën dhe tjetra një top përfunduar në gjithur me shtyllën. Nuk kam bërë pothuaj se asgjë belgët që nga këto momente. Elimine fundore për Strakoshën. Këtë një të kush momenti. Krosimi rrezikshëm, nuk ka larguar si duhet. Malanda. Belgët që mbetën një skuadër e rrezikshme. Madje në grupin e 7 eliminator të Evropianit për 19 vjeçarët janë skuadra pretendente, duhet të thënë. Paktën ky është statusi që është vënë përpara fillimit të këtyre ndeshjeve skuadrës belge, e cila shihet edhe më mirë se sa Italia e Evanit. Ja të kujtojmë ndaj Bielorusisë në ndeshjen e parë fituar me një penalti, ndërkohë këtu Malanda ndjerë skuadrën nga rreziku. Rivenia Sore i takon kujdesimve, nuk është dakord shumë pranë
trajneri Mark Van Gersom, 73 vjeçar. Gabon, Gino dhe muziku të suni në kran tjetër. Niset ka Basele, arrin topin, afrohet dhe Crooks, hynë në zonë bëllë, kapiteni Bilali. Barazohet në 3-3, nuk goditë nga këndi, me gjitha të janë të rrezikshëm. Belgjet në goditje standarde, këtë e treguan në 2 goditje parë nga këndi. Kjo është e treta. Qojmë nëse do të marrin masat. Kujgjezin, minuta e 21, rezultati është 1-0, me një gol të realizuar nga Gavazaj në minutën 26, 15 minuta më parë. Qojmë të flamuri, Denis Praet, më sëfëshori Anderletit. Crooks, Crooks, e mban topi, ngërkon apsiren, ka shqecimin e Vuthajt, Crooks. Nuk e gjen hapësirën për të krosuar. Në fund të tenton me të djathtën, Bilali largon. Kabashi e ruan topin. Kabashi ka siguri. Dhe më njëherë të do të androj të hedhë për para. Shehaj nuk arrin të kontrolloj. Shofs Sisse vetët në sulm. Mbrojtësi kapiteni Mandala. Malanda Sisse. Dhe e këtë topi rëgëbruan nga Kabashi, që unë të zirë për para skuadrën. Kabashi e mban topin. Fton Ahmedi, nuk e mërë si duhet. Malanda nuk e largon dhe i Ahmedi provon këtë top që i del më Ahmedi në zonë. I vetëm e zdukët është arësh Malanda. Më pas qojmë në zotari ta largoj. Rezikun Lundra Gjiu e kontrolon. Bilali, edhe njerë Lundra Gjiu. Në mban topin, edhe për para, kërkohet Vuthaj në duel me Sisse. E kontrolon mbrojtësi kundërshtar, Engels. Verstrat. Ateba. Këtë prapa, Malanda. Terminia sore, nuk arrin Crooks, duket ka ndruar sërish kra me Origin. Shpikërisht kjo pra kërkon të shfrytëzoj krahët kundërshtari. Me gjithë të, edhe pse ndryshon shpesher pozicionet Crooks me numrin 9 Origin. Kujse po vonë vështirësi mbrojtjen ton. Gino Muskaj e hedhë për para topin. Ahmedi e kontrolon. Fton Vuthaj. Edhe njëra Medi, tepër teknik, Kabashi, Gino. E këto qaste kemi sigurinë në kontrolën e topit, top që shkon në të majtë për Gavazaj, largona Teba. Nuk lejon shumë apsira autorit golit e njës Gavazaj. A Teba e kontrolon nga pran. Edhe njërë tjetër, kjo është momenti pak qaste më parë, nuk ka mundu do të përfitoj. Balon Ahmedi, në sfëshori i Sud Tirol në Austri. Nuk ka faull ndaj Shehaj, ndërko Gavazaj vjen, rikuperon topin. E mban merë Duart Rokitit Gavazaj, që gabon më pas pasimin. Ndërko Ahmedi, rikuperon topi, Ahmedi kërkon apsiren, shmangë në shtarë, Ahmedi është i vetëm, shmangë në tretin. Afrohet Gavazaj, Ahmedi e preta të, e shërben në zonë Gavazaj, kjo ndërryri a Tebës, godit nga këndi. Jemi mirë në këto qaste, sigurisht që e kemi vendosur kundërshtarin në vështirësi. Nuk merë për sipër ekzekutimin e kësaj goditje nga këndi. Enis Gavazaj e luhet minuta 24. E merë me shumë qëtësi Flodian Gino. Sigurisht që po do frejemi miq me djelmosha tan, ashtu si dhe publiku i pranishëm në Vlorë. Gino tenton, krosimin është i lartë për Vuthajn, pretendohet për një prekje me dorë të Sisse që nxjerr përpara. Shumë duhet rrezikojmë. Tom Syku
I jep siguri me këtë top që kthehet prapa. Strakosha e largon Kabashi. E mbron mjaft mirë Kabashi. Është ai që nis përpara pasimin për Sheaj, nuk ia bull. Ahmedi në krahun e majt është Gino. Ahmedi e shmaku kundërshtarin. Ahmedi kërkon hapësirë. Ahmedi me të djathtën. Çfarë humbet? Valon Ahmedi dhe njëra i që dhe njërë tjetë këtë moment dhe pak qasë më parë një skem kjo është kërkuar vuthaj në kraun tjetër Bilali, këtë topi devijuar Ahmedi me së dykën të shtarve Gavaza i rikuperon Gino pret disi më prapa bashkë me Kabashin që shërbet shumë elegancë por nuk ka më ko përshëllën këtu ungarezi Sandor Andozabo sinjalizon fundin e pjesës parë duke triumfuar 1-0. Jemi në avantazh miq me një super gol, një super gol të realizuar nga Gavazaj në minutën e 26, por ajo që duhet thënë është se ky rezultat realisht që duhet kishte qenë edhe më i thellë. Kemi dominuar, kemi vënë në vështirësi kundërshtarin, kemi nisur keq me tre momente të rrezikshme në popri 19 vjeçarët. Jemi në kualifikueset e Evropianit 2013-ës që do të zhvillohet në Lituani. Jemi në raundin kualifikues eliminator, pra sigurisht dy skuadrat e para në grup do të kalojnë në atë që cilësohet si elite round. Udhëheqim 1-0 me një gol të realizuar nga Enis Gavazaj dhe ka njerëz zëvendësim tek belgët. Largohet numri 7 Jordi Crooks në fush, Thomas Foket. Ky është zëvendësimi i parë tek belgët. Jordi Crooks në fush në lojës numri 11. Jemi në fillimin e kësaj pjese në fush Thomas Foket, lojtari Gentit. Që më gjithë këtë pjesë e dytë, shkelmojmë topin e parë, kujtojmë dhe njërë goli realizuar nga Enis Gavazaj. Dhe në këto qaste, Enis pjesë e dytë, sigurisht që duhet të ruajmë të rezultat, kemi pasur mundësi që ta kishim më të thellë rezultatin në pjesën e parë. Nuk kam munguar rastet e shumë dha për shënim. Me gjitha të, jemi vetëm një gol për para. Mund ju kujtojmë me formacionet Strakosha në port, në pas Muskaj, Syku, Bilali, Lundra Gjunë në mbrojtje, 5 në mesfush Vuthaj, Gino, Kabashi, Gavazaj, Ahmedi, i vetëm në sulm është Shehaj. Në kraun tjetër Goblet, Ateba i ndëshkuar me kartonin e verd, Malanda, Engels, Sise, Verstrat, Shof, Sprat, Origi, Foket, i cilë ka zëmëndin e Crooks në këtë fillim të pjesës 2 dhe Kabasele, ka një lojtar të ndëshkuar, të dëmtuar, por mungon dëshkimi për Bjorn Engels, mbrojtësin e Klub Brugë. Është gritur Shehaj, luan në shtëpi, thamë, është sulmuesi i flamurtarit, Lorenz Shehaj. Elvis Kabashi, kësaj radhe do të provoj a i krosimi, por jo, është tjesht një rinisje lojës për Ahmedin që e ka apsiren, zhvendos në qëndër, mund godas, Ahmedi goditja ti! Vetëm rrezik për portën e Goblet. E nisi mirë të pjesë të dytë. Kemi dhëmë në minutën e dytë sajt dhe kemi rrezikuar me njerë me Valon Ahmedin. Thambra nuk kanë rrezikuar për që pas minutës e tret belgët kanë qenë tre momentet rrezikshme, një kalim nga e majta, pritja e Strakoshës që sollë goditjen e parë nga këndi. Shohim dhe një tjetër tu këtë moment ka vonuar disi, i është larguar topi për të goditur që në momentin e parë Valon Ahmedi. Thambra devimi Strakoshës sollë goditjen e parë nga këndi e cila do të sillte goditjen e shtyllës dhe tjetër top të devijuar në këndore që do të sillte dhe rrezikun e fundit për belgët në portën tonë. Muskaj kërkon pasimin, Vuthaj është shumë i fort delte i vijave ku vizuës e këtop këtëm të gatshëm për fotostrakoshën janë portieri Teqia, më pas Hoxha, Ymeraj, Magani, Memini dhe Latifi. Tam nuk është Kristi Margu ndëshkuar me kartonin e kuq në minutën e 85 mori kartonin e dytë verë nda Italis.
ish kapiteni i skuadrës së 17 vjeçarëve të drejtuar nga Mustedan Agic, që vetëm një vit më parë kalon Eli Tran. Ndërkohë këtu rreziku vjen, ka një pozicion tregut, nuk shënojnë belgët, na falin këtu në këtë moment. Por shohim se çfarë ka bërë Divo Korici, kanë lënë lojën kuqezin duke pretenduar për një pozicion jashtë loje. Të shohim edhe një herë tjetër këtu. E kanë lënë të lirë Kabaselen të bëjë çka dashur. Pasimi i tij kemi shpëtuar për mrekulli. Kabashi, finte ti. Ka dalë bashkë me top dhe i vjesë ansore. Rivëni i takon kundërshtarit. Foket Ateba. Rivëni ta shmëndronë duar. Në gjeni pozicion, do tjetë për ne. Kjo rivënje e bërë me shumë qëtësi Emiliano Lundra Gjiu. Nukoj që kërkojnë t'japin zemër dhe tifozët, publiku në Vlorë, Shiu ka pushuar, nuk kanë lëvizur për asë një moment, flotë ta ku që zi, edhe në momentin që ishë njësur Shiu. Vuthaj e merë topin, e ka apsiren, Vuthaj me strekun të shtarësh, e këthejem prapa, ka një ndërryrën dhe ti, më pas ndaj Ginos, dani këndë shtarët, Origi, Origi e udhejsh topin është tepër potent me hapin e ti e qonë në zonë. Kabashi ka rezikuar aty, Bilali kapiteni ka ezituar shumë. Vuthaj, jemi kaotik në këto qaste, ka fal ndaj Vuthaj nga Verstrat. Filimi i kundërshtarit është njësoj si në pjesën e parë. I vrullqëm. Vidojnë pas 5 minuta në këtë pjesë të dytë. Në mërë me qëtësi, Strakosha kërkon ekipin të avancoj. Gjatë këtë top. E ka rërguar Engels, Ervenian Sore, fiton Vuthaj. Afrohet Arben Muskaj, mbrojtë si kraut djatë. Gino, Gino në vështirësi është Vuthaj që mbet topin, darin belgët. Pasimin e qëndri ga buar Gavazaj. Edhe me njerë për para, kërkon Shejajn, Byll, Malanda. Kapitenin nxjerr për para për Kapasele, por është vetë Malanda që ka avancuar. Qojmë këtë topi Foket, Malanda që në kundërko Foket, dërrym Bilali ka faul. Kapiteni është kakton të godit dënimi. E njësë mirë me një mundësi për Ahmedin, por e këtu qasë iniciativa i takon belgëve. Qëmë dhe njërë tjetër. Qëmë dhe të kemi një godit në port, apo në një skem Belgjikës, nërko që gjyqtari kërkon që të sojë lojtarët, është Muskaj dhe Foket, që nuk duke të përgjin qëtësi në zonë. Qojmë Kabasele provohon topin, dalisht i gabuar arkimi dhën nga Nathan Kabasele, që mësë janë derleti të ashtu si prajët skuadër që ka përndimës trajner dhe snikasin. Pam dhe flamurin kuqezi, flamurin shqiptar të tundet, sigurisht që sot Vlora ka qenë ndryshe nga dita e premë dhe mbushur me flamurin kuqezi rrugët. Djetë pra afrimi festës pavarësis, dërko ka një prek me dorë këtu, kartoni verë, Elvis Kabashi dëshkohet me karton të verë.
kartoni verd për Kabashin, megjithatë nuk rrezikon për ndeshjen e dytë me Bielorusët. Sigurisht i vetmi ndeshkuar në ndeshjen e parë ishte Marku, që mori dy kartona të verdh. Tjetër ndalesë e lojës ka faull ndaj Sisse. Nuk lejon Vuthaj kundërshtarin të nisë lojën me shpejtësi. Prat shof Verstrat legalizon për para Muskaj e largon, kërkohet ka Basere në duel me Sykun. Muskaj dhe njerë këthejnë për para Shejaj e zjatë por shumë gëllon jashtë vjetë zansore topi. Në këto qaste e pa dyshim që ka nevojnë e publikut, skuadra cila po vuan duhet një mbështetje. Ndërkohë këtu Ahmedi rikuperon topin, është i vetëm. Ahmedi hapet në krah, fiton këtë rivenia sore e ka mbyllur Shofs. Një duel ndërmjet dy numrave 10. Që është do të cilë kjo rivenie Muskaj, është ai që afrohet për ta kryer me duar. Ahmedi rivenia ndron duar, devijimi është i numrit 10, ka rivenia fundore me sa duket. Vendosen fush skuadrat, marrë në pozicionet e tyre. Origi Malanda i gjatë topi, mbyll Bilali, Lundra Gjiu, nxjerr mjaft mirë përpara Kabashi. Është më i lartë ai top. Sisse. Modas. Afrohet Kino për Balti, Sisse nuk ka hapësirën për të çuar topin përpara, kthehet pas edhe një herë kapiteni Malanda. Afeba. Topi devijohet nga Lundra Gjiu, rivenia sore. A se thash ardhi ti poshtë, se ishte lart. Pom, s'kemi ne pom. U shënë tje për pom, apë. Që të rëvënit gjatë në zonë, nuk arin ka bashi. Lundra Gjiu, prega fundit, është nëmërit 11, Foket. E rëvënit fundore për Strakoshën. Bishoj, zërë. Ka rëgjëtësi publiku në Vlorë, sigurisht nuk janë mirë dhe lojtarët, ndërkohë që është qendrëmbrojtësi Tom Syku, numri 3, ai që ka probleme, qendrëmbrojtësi Udinezës, kërkohet ndihma e Barrelës për të nxjerrë jashtë numrin 3. Shpresojnë të mos ketë asgjë serioze, ndërkohë që më njerë Lëviz Stoli i kontare son janë 4 lojtar, edhe pse nuk lejohet, duhet vetëm 3 të rriqet njëri. Duhet dal jashtë Syku. Po më gjithë se thua ta dhe në direkt e poma. Të rritje disi prapa Gino, ndërkoj që zgjohet dhe publiku. Kërkon t'i kurajoj djemë të Strakoshës. Bilali dhe pjedel për para Foket. Kabasele shkon në qëndër. Topi dhe njerë për Foket, për Balti, Lundra Gjiu, Foket. Kërkon apsiren, nuk këndajet, mbrojtë si shkumbinit. Rivenia sore nuk ka lejuar kundërshtarin ta çojë topin në zonë, ndërkohë që kërkon rikthimin në fush Tom Syku. Duket çaloj disi, nuk është në formën e tij optimale, çojmë nëse do të kemi zvendësim apo jo. Tani duhet të kishim një pom tani. Vjen kjo rivenie. Ka faull për Tanët, e ka shkaktuar Origi, Givo Origi, numri 9. Ai që ktheu në gol penaltin në lojën e Papuçiut
Fierit ditën e premte në sfidën përballë Bielorusisë. Shkojmë për para Strakosha për Shehajn, sigurisht që edhe pak sekonda më parë ishte në gojnë e Flotos Kuqezi, thamë, Lorenz Shehaj lua në shpi, sulmue si flamurtarit, i trinve të flamurtarit. Apo në kra, Origi. Prat, këthejmë prapa, Verstrad, ushtronë presion, shkuadra e me pikrisha dy në mes fush, Sise, në garin dashmang, Vuthajn, që fiton dhe këtë faul. Nuk arrim t'i afrohemi Portës së Goblet, që pas atij momenti në minutën e dytë të kësaj pjese me Ahmedi, po asnjë vështirësi për të dalë në gjysmëfushën e kundërshtarit, po na mban larg Portës. Belgjika, Ahmedi, sigurisht që dihet tham pra lodhja 90 minuta, atë luajtur vetëm 2 ditë më parë, po thuaj se njëti formacion. Shehaj nuk arrin, Ahmedi kërkon topin, Vuthaj në kraun tjetër, tepër nervozuar dhe Strakosha në stol, ndërkohë që lejon avantazh gjyqtari, që Ahmedi hynë në zonë, Ahmedi, një primë me kundërshtarin e tij, Ahmedi gatrohet me topin në këmbë, tjetër mundësi e mirë duket në këto çaste, kërkon shfrytëzoj kundër sulmin. Foto Strakosha, Gavazaj nuk arrin të rikuperoj topin në duel me Atebën. Foket, zjerë për para, Origin, afrojt Lundra Gjiu, Origin të në tonë grosimi, topi që devijohet, ke Strakosha këtu. Rezikon, gjithësi e largon të në këtini nga këndi, 4-4. Edhe një tjetër, kjo është momenti pak qasë më parë, ka kapuar në dy raste, balon Ahmedi në momentin e parë, nuk arriti të nxirë të topin, në kra, pikërish për Vuthan, që ishte i liri vetëm, dhe më pasë. Nuk e që diri në fund aksioni. Bëtëtja e parë nga këndin në këtë pjesë të dytë, 4-4 numri tyre. Strakosha nuk ka rinë, një qka është regull, thotë Hungarezi ka arrivën e fundore. Prekja fund ka qene Sise. Kërruar sërish e tjetër moment, paniku në zonë. Kujtëm edhe nda Italisë në ndeshën e parë, e jem dëshkuar në konshtesë. Dhe pjesës parë pikrish me një goditin nga këndi, një rëmuj në zonë. Në sigur janë një nga pikat më të dopta të kësaj skuadre, goditit standart e loja Nair. Provon Ahmedi të mbanë në lojë, nuk ja del mbanë. Si se me duar, kërkon topin Shofs, shërvet ka Basele, Shofs, rëdullojt e qonë në kraun e djathë. Ateba, afrohet Gavazaj për balti, Foket, Foket rëtullohet, provon vergalizimin, këtë opë që largohet më pas Bilali dhe Kabashi, tu të provon e sigurin e ti, Elvis Kabashi dhe ka faul që ka këtuar nga Gino, Klodian, Gino, pozicioni është i rezikshëm, balor, rrëth 20 metra distanca nga porta e Thomas Strakoshës. Shënë një rritër momentin e faullit është kaktuar. Qërëm janë tre lojtarë pranë topit, me gjithë të vetëm njëri për tyre do të godasë. Po që Strakosha organizonë murin mbrojtës, kërkon 5 lojtarë aty. Ka Basele dhe Pratë. Që më që të provojë, numri 18 apo numri 16, sulmuesi apo me sushori. Natan Kabasele, është e që mërë vrullë, numri 18, por që më pratë Kabasele, kjo goditje, mbi kuadrat, jo, thotë gjyqtari duhet të kryet edhe njerë, ka lëvizur për para kohë, Arben Muskaj, është dëshkuar në kartonë në verë. Numri 2, ka lëvizur për para kohë. Edhe një të gjysh momenti. Qënëm se kush dhe tjetë kësaj radhe, ndërkoj që ka probleme në zonë. Është kapiteni Malandaj që provon të shqetsoj Muskajn.
kësaj radhe është e kundërta, nuk është ka basele, por prat. Ka qenë njëta skem, por lojtarët kanë ndryuar rolet. Gjithë dhe publiku kupton që skuadra është në moment vështirësie. Duhet mbështetja tek sa ka nisur sërish shiu, edhe pse imët. Sheaj Gavazaj. Dhe që në topit e kë Vuthaj, që provon të ushtroj presion. Vuthaj rikuperon topin, por e këtu i njëron Amedi në kraun e majt. Kanë probleme, lojtarët tanë nuk karin të nisi në momentin e parë shokun. Gabim që u vure pak minuta më parë pikërisht nga Amedi për Vuthajn dhe tashmë Vuthaj për Amedin. Gavazaj nxjerr për para. Shehaj ka faull çaktuar prej tij. Malanda, i topi gjatë. Në vendin e dytë në grup në këto çaste. Në fakt, do të thënë që për momentin është Belgjika pas ka golevarazh më pozitiv se sa ne. Duhet të shënojmë pak edhe një gol për të kaluar belgët. Kabashi e nis një herë përpara topit. Kurt Amedi mbyll Engels. Amedi i rikthehet topi. E qonë prapa Muskaj. Është e i që shë bëhen për Vuthaj. Gavazaj kërkon Shehajn. Ndalet Shehajn të përndonë të kë Goblet. Jemi kaotik në këto qase. Nuk kemi rjetë shmërin e pjesës par. Syri që kemi dominuar, kemi dhuruar spektakel një lojt të mrekulueshme në pjesën e par, por është krejt e kundët në këtë pjesë të dytë. Nuk kemi edhe qartësi. Gino Muskaj. Të për që shkohën për para, për Shehajn. Nuk ka fa unda i ti. Këndon për indërrit gabuar të Bjorn Engels. Lorenz Shehaj. Malanda. Qëmë të vendos për zëvëndësimin. Koto Strakosha. Është dëmtuar me sa duket Elvis Kabashi, numri 9 është ngritur. Si është dihet lodhja, duhet sikur ndikon dhe në lojën e skuadrës. Gjendja jo e mire Kabashit. Ai së bashku me Ginon dhe Gavazajn, lojtarët më të rrezikshëm në organizimin e aksioneve sulmuese për kuqezin tan. Nuk duket se po bëjnë më të mirën në këtë pjesë të dytë. Vjen krosimi, është i lartë në shtyllën e dytë. Lejohet topi nga Vuthaj në goditje nga këndi. 4-5. Në goditje nga këndi. Afrohet prat për të nisur krosimin në zonë, aty ku nuk mungojnë sërish nga cmimet. E duke ka karton të verë, qojmë. E ka ndorë një karton të verë gjyqtari. Shehaj dhe Engels janë thashën të shkohen. Ndaj 67. Vjen grosimi, është i lartë në shtyllën e dytë. Kthehet në duart e Strakoshës, në dy kohë kontrollon. Amedi kërkon topin, megjithatë nuk nxiton as pak. Strakosha është i vetëm. En injoron krahun e djath. Jan Muskaj dhe Vuthaj, të dy lojtarë që kërkojnë topin. Strakosha në fund vendos tanis
pikërisht për Muska, një që fiton këtë faul, që aktuar nga Sise. Ka ndalur një aksion të rrezikshëm Ibrahima Sise, që njërë në momentin e më parshëm. Klodian Gino duke do të njësë sa i një krosim në zonë atje ku afrohet dhe kapiteni Bilali. Nërko që vjojnë tjenë tre rëtar në nxemje për Kuqezint. Kino të enton krosim në shtilart. Të përshkon të Gavaza, është vuthaj. Njësi Gavaza ju në zonë. Elqon shumë nga këmba topin. Enis Gavazaj në jenë këtë pjesë të dytë në të pari moment që pati nuk arrita shfrytëzonte. Muska e mbyll mjaft mirë kundërshtarin. Kabashi, çe mundsi për të rrezikuar. Kabashi kërkon dhe ai timitoj Gavazaj. Ja dhe merr duart rrugitjet edhe pse nuk ka saktësinë. Shohim një tjetër Del Huç, Buthaj dhe Gavazaj më pas ka kërkuar të përfitoj, megjithse e ka çuar shumë përpara topin. Ateba i vendin ndëshkuar në pjesën e parë me karton të verdh. Kemi tre lojtarë të ndëshkuar nga Tanët, dy nga Belgët. Me gjitha të thamë për ndeshën me Bielorusinë, asnjëri prej tyre nuk rrezikon. Ndërkohë këtu ka një lojtar të dëmtuar. Ka goditur dënimi. Falli shartuar nga Kabashi, duhet bëj kujdes. Numri 9 duhet evitojmë një ndëshkim si ainda Italis, ku Kristi Marku mori dy kartonat e verdh. I vetëm lojtar që undëshkua dy herë. Vjen krosimi në zonë, largon pikërisht Kabashi. Gino në nxjerr për para. Ka faull ndaj ti. 70 minuta loj. Udheqim 1-0 me atë gol të Gavaze, ndërkoj që hungarezi, kryeshtari kryesor Ando Sabo, i dërheq vëmendjen belgëve. Pikërisht Foket, ai që nuk ka qenë dakord me atë vendim të hungarezit. Do të nisë lojën Emiliano Lundra Gjiu. Edhe nuk është një nga ato rivënje nga më të mirat. Ahmedi Gino, Ahmedi ka topin në këmbë. Shmang mjaft mirë kundërshtarin e parë, të dytin e mbyll Foket dhe këtu rrezikoi me vërtet shumë, por mbyll Tom Syku. Vuthaj në duel me Sise. Ahmedi e nxjerr përpara. Djegë ndonjëherë atë kalim të balon Ahmedit pak çast më parë me shumë elegancë. Engels. Janë disa lëvizje, disa veprime individuale që ngrojnë publikun. Vuthaj e qon për para, kërkohet Shehaj, fton Ahmedin, shumë në kraj, top shumë i fort, i paritëshëm, dhe duhet që aktu edhe faul, balon Ahmedi, por që edhe një tjetër, kjo është momenti, e merë topin, edhe mendimin e Ginos dhe shumë se qëfar i bën kundërshtarit. Fantastik, balon Ahmedi. Ndërkohë këtu, Strakosha dhe në limitet e zonës kontrollon topin. Mos nërpritjet entuziazmi të gjithë bashkë, Shqipëria, Shqipëria. Djelmoshat e duan mbështetjen tuaj në këto minuta të fundit të kësaj ndeshje. Edhe para, Strakosha kërkohet Gavazaj, mbylla Teba. Muskaj e devion topin. Kabasele, gjithësi mbetet në sulm skuadra belge. Kabasele fiton goditjen nga këndi. Vjen përsipër përse i përket goditjen nga këndi, belgët 4-6. Akoma trajnerët nuk vendosin për të kryer zëvendësim. 1 2 3. Që kanë kryer një belgët që në fillimin e kësaj pjese. Do të mbetet në limitet e zonës si se kjo goditje e tij totalisht për t'u harruar. Me qëtësi Tomas Strakosha sigurisht është një pjesë e dytë krejt ndryshe nga e para. Oh, yeah.
basket. Qonë për para. Nuk ka rinda kontrolu e Origi. Ja dhe i rikthe topi. Gino. Gino nuk ka rinda mbajt topi në kontrol. Mirë momenti për zëvëtsimin e dytë tek Belgjë largohet Shofs në fush numri 17 Nikola Storm. Nikola Storm. Shumë se çfarë do të sjell ky ndryshim. Squadra Belgia largohet numri 10 Rolf Stoffes, dhe në fushë e rojës 17 Nikola Strom. Gino prodha nxjerr përpara. Si jo. Prat. Shumë përpara këtë top Muskaj. Gino. Njërë tjetër, Belgët. Në do të që të do të rikuperuar, Vuthaj, Lëviz, Shea, për të shpasimi, Shea, për palë portieri, Del, Goblet, e largon, Muskaj. Gino, e këthen dhe njerë për Muskaj, që e qonë për para, Vuthaj, Gino. Në kontrolon topi me elegans, Lëviz Ameti, ja dhe në ban, ka bashi është a i që shërben për Valon Ahmedin në kraun e djath. Topi kërcen, arrin të mbaj në loj numri 10, një përnjë me kundrështan e ti, si se kërkon sëri spektakle, atë në ban Ahmedi. Ahmedi drejtojt zonës, finte, ndjet lodhja. E këtu e ka egzageruar dhe penalti, penalti e fituar nga Valon Ahmedi. Jemi në minutën e 75 dhe qojmë grejnë të tërë dorën për të egzekutuar. Gino apo Kabashi, mundësia jepet Kabashit, por penaltia fitohet nga Valon Ahmedi. Jemi për suksesin. Jemi për suksesin. Një penalti që mund të aqoj rezultatin e 2-0. Elvis Kabashi. Edhe kështë dëryria e numrit 6 Varstrat, a i që nuk a mund të ndalë Kabashin dhe nise 2-0 Elvis Kabashi. Minuta 76 dhe këtu zyrtarisht jemi në vëndin e 2. 26-76 minuta dhe golave. Ka entuziasm në vlor. 2-0 rezultati. Nuk i beson syve. Mark Van Gersom, 73 vjeçari. Shohim një herë tjetër penaltin e ekzekutuar qendrore fort e mëngjarashi Kabashi Juventinit që luan për gjyrat kuqezi sot. Sot në nëshkruajnë paktin e madhë të pavarësisë në këtë mosha. Edhe një tjetër fantastik, 1.8 milion euro ka paguar Juventus për këtë lojtar miq. Të tonë të rikuperoj topin këtu. Sigurisht morali është i lartë. Duhej ky gol për të sjellë qetësi. Çojë minutat e mbetura. Origi. Foket, dërjohet krosimi i tij, godinë nga këndi. Ka entuziazëm në shkallë të stadionit flamurtari. Le të vazhdoj entuziazmi. Vjen topi është i lartë drejt zonës. Nuk ka rrezik. Storm. Umbet topin Muskaj, që mundësia, kërkohet topin në kraun tjetër Muskaj, Ahmedi pret në të djathë, shërbet,
Në qëndër është Vutha i Muska i shmangë dështarit i drejtojt zonës Pikrisha Medi pasimi për Gavazaj që hapet qumë janë tre lojtarë janë të vetëm një në aksioni për kuqezit tanë Gavazaj pasimi për Vuthaj Deluq qfar unë betë Dardan Vuthaj mundësia për qënuar dhe gollë të tret ka faul i njës goja pasimi në kramë në djatë Qojmë avancimin e Origi topi për Karbasele Në ndëshkon është e pabesueshme Jemi në avantaj 2-0 dhe ndëshkojmi me kundër sulm Rihap lojën Karbasele Minuta 78 2 minuta pas golit Edhe një të kjush momenti Një gabim në vendosje në mbrojtje Ka shkurduar Euforia Në të mëdhjet vjeçarët tanë Një rast i sfumuar Nga Vuthaj Sotja të gol Të belgbe Ndërko Shea i përmë pasimin për Vuthaj Nisën belgbe Në gati në vidin e parë Strakosha Muskaj Muskaj, gjithës në qëndër, Muskaj, pasimi për Vuthaj, kërkot dhe njerë topin, brojtësi, hy në zonës të i vetë, Muskaj, goditja, pret portieri, vion aksioni, Muskaj, kërkot për shtetje, këthejmë prapa, goditja, Shea, i topit e vio, e dhe, goni tret, vje goni tret, tre me një, realizojë sërish kuqezit, gjej forca, është e pa besueshme, ajo që ndonë në stadiumi flamurtari, me këtë skuadër, gjej forca për të reaguar, Vetëm një minut pas golit të pësuar Goli i realizuar nga Shea E me të vetive të shanë për të është në shpine ti Lorenz Shea Kjo është entuziasmi Ka qenje një mbulje e mbrojqësit të gjaf Muskaj, numri 2 Aje që Soli dhe golin e realizuar nga Sheaj Edhe pse me një devijim Qojmë dhe një tjetër Pasimi Sheaj Tre minuta, tre gola 76, 78, 79 Dhe në minutë në 80 Bëhemi gati për të vëndësim Largohet numri 11 Vuthaj Në fushë e lojës do tjetë numri 6 Enes Hoxha Minuta e 80 Udheqim 3-1 Në fush me sfushori Udinezes Enes Hoxha Goblet Largot këtop nga Bilali Ka rëmuj kaos, Bilali në zjerë për para, si se nuk lërgonë si duhet Dhe diku i pa vëmëndshëm, nuk mund temi, por i lodhur Valon Amedi, sigurisht lodhje e justifikueshme dhe për të Shëfëton Strakosha atja punëzime për numrin 10 Muskaj Gjatë topi Shehaj e devion E dëvënë ansore Edhe se ka pasu një devijim të topit nga na e Engels Sigurisht që atë gol të tret Pa të shimë që ja adresojmë Lorenz Shehajt Malanda Këto për para, ka bashi dhe që në kemë mundësit të rëzikojnë kërkon topi Sheaj Amedi këtu sërish e Egzagjeron në disi Gavazaj në kranë në majë për balë tia teba Gavazaj ju në zonë Pretë momentën e dur për pasuar Amedi Goditja të pjetë vjohet Mundësia për qënuar gol në kadër për të përmirësuar më tegu në varash Ndërko këtu Lundra Gjiu në kundër ko A i vetë por dhe kundështari Malanda Kapiteni Veljano Lundra Gjiu kërkon apsir E lë topin të kthehet prapa Bilali për Strakoshën Hoxha nuk arrita kontrolloj Foket
Dronë lojë në Crown e majt për Storm, a i top. Storm. Storm shmangë du në shtarë, hy në zonë. Krosimi ti, kontrolon Strakosha edhe së në vështirësi. Bëvi gajtë për zëndësimin e dytë. Ja shfushës në mos nga bëjë është numër 15, Artur Magani. Edhe një të kjoj moment, Valon Ahmedi du të kështë zgjidhur më mirë. Skuadra janë që në fillim të aksion. Ahmedi kur doshta du të kështë vertikalizuar shumë shpejt për Shejajnë. Pasi e vertikalizoj mjaft mirë, Sulmuesi, i cili me një pasim cak mund të ditej vetëm përpara portierit. E gjatë, niset Gino, topin e kërkon Ahmedi, por mbyllet nga Sisse. Ahmedi vjen dhe largon topin te vijës anësore në këtë rivënje për belgët. Është momenti i zvendësimit. Shohim jashtë fushës Artur Magani largohet balon Ahmedi. Të tërë në këmbë. Të tërë në këmbë për numrin 10. Nuk shihet Strakosha, por e në fushën e tjetër Sulmues. Minuta 84. Kujtari që fitoi penaltin, Valon Ahmedi, u largua mes duar të Rokitive, ndërkohë që Magani këtu rikuperon topin e çon me njërë në krahun e majt. Gavazaj, çojmë del Shehaj, Sulmon dhe Magani. Gavazaj e mban topin, është ai që në këto çaste nuk shërben. Tregohet egoist Kabashi. E çon më njëherë në krahun e djathtë, gjen në kundër kohë Ginon. Shem Strakosha në këmbë. Topi gjatë. E lë Tom Syku të dalë te i vijës sansore, rivënje për kuqe zindë. Ko vje momente për zëndësimin e tretë tek belgët. Në fushën e lojë do tjetë Denis Lekegel. Largohet Sisse. Në zi duar të rokitet edhe pse është vëshodur më parë. Sisse në fushën e lojë është Sisse. Termin Lekegel. Malanda Foket avancon kapiteni pasimiti në kra Lundra Gjiu ndërhyn Gavazaj në të dalin në krahun e majt në njerë dublohet e njës Gavazaj kalon pas kundështarit tam ka rëndi si rendiment i ti në këtë pjesë të dytë prat aplohen pra Tebën është postuar ai në krahun e majt. Malanda Ateba i dëntuar është kapiteni. Qimë nësë të largojnë topin belgët. Jo, rikuperohet po vet Bernard Malanda Adje. Po Strakosha këtu del dhe bëmë për vetë topin. Përdu të dërzuar kundër shtarët. Jemi në minutën e 86. Top në kra, Ateba e kthen prapë disi rrezikshëm. Goblet. Ndërko, dëgjohen dhe ritot e flamurtarit me tërmetin e tyre në stadium, në shkatë e stadiumit. Bën të zhurmshëm në këto çaste. Të 87 minuta lojë, urdhëqim 3-1. Bilali. Nuk duhet të ndërlikojmë të fund takimi, vjen krosimi Strakosha. Sa duket të ke dalë jashtë, godit nga këndi 4-8 numri tyre. Qëllë të topë në zonë Muskaj e debion, nuk kemi as kënd për para.
Ateba dhe në prapa Verstrat sërish në zona I top e lë Strakosha të dalë te shumë që si Tomas Strakosha Vënia Sore Stoja Në fundin e takimit ndërkohë që ka karton të verdhë për Lundra Xhiun Sigurisht jemi në momentin kur duhet të fitojmë kohë Minuta 89 Dërbënje, Lundra Gjiu Gino ka faul ndaj Kabashit e bët gati për zëndësimin e fundit edhe kontarja jon Grish Kabashi e që do të largohet numri 9 e fush do tjetë me mini Kabashin që largohet nga fusha e lojës dhe në vend të ishte edhe orë 18:30 që mëse do të ketë dëmtim serios për Elvis Kabashin në kohë që ftohet nga gjyqtarit të dalë në crown tjetër Në momenti zëvëndësimit Në sa shtes do të kemi E të pjesë të dytë Lundra Gjiu e njës lojen Fidon të rëvrinja nësore Oxha Shumë rëndësishme 3 minuta shtes Në këto qaste e të dhëna nga gjyqtari 4 Eli Hakmon Tjetër I vënje Jemi në kohën shtes Kërkojnë të Dërëm pak entuziasm Tifozën të kohë sheja e këtu Krosimi është në kraun tjetër Gavaza e goditja Fitojmë të goditin nga këndi Nuk realizojmë gol në katërt E njës Gavazaj Me të majtër e ti nuk ka gjithë do të kuadratin Në kohë që njështu jam e shpejtësi Gino Afrojnë shtatë lartë në zonë Do bështë në shtyllë në dytë Goditja Shpëton për mrekulli Belgjika nga goli 4 Tom Syku Tjetër goditja nga këndi Besojnë një apëjo Miq Udheqim 3-1 ndaj Belgjikës Tam ishte skuadra që vindë si favoritja këti grupi Pavarësisht se kemi mësuar të njohim Italinë, por Belgjika vjen si favorite në këtë grup të 19 vjeçarëve. Gino pritet krosimi, vjen topi është I lartë në qendër Lundra Xhiu, topi që vetëm rrezikshëm aty. Hoxha tenton me këtë gjysmë fes. Jemi në minutën e dytë të shtesë nga tre të dhëna. Goblet Rini stojnë me gjithë nuk e edhë, si duhet topin Gino rikuperon Gino Gino është I vetëm, kërkon të shajb Gino, shmanë këtë dodhë në fund dalet Jon aksioni Kërkërin përfitoj Magani Goblet Elis Gavazaj Nuk e shtakojnë e shtakojnë në mjetës
Edhe në këtë momenti Gavazaj, ai që provoi Lorenz Shehaj. Nisemi sërish përpara. Shehaj Muskaj. E çon përpara. Shehaj nuk e merr si duhet. Për i vënje që nisë me shpejtësi me mini litar i edhur në fundin e kosë së regull Recep me mini numri 16 litari që luan të këte uta në kabinatë shqipsar dhe vjen këtu sinjalizimi i ungarezit Sandor Ando Sabo mbyllet ndeshja e dytë në grupin e 7 eliminator të së Evropianit për 19 vjeçarët. Shqipëria e drejtuar nga Foto Strakosha triumfon 3-1 ndaj Belgjikës, skuadra e cila vinte me 5 punë pretendentes në Shqipëri në ndeshjet për grupin e 7. Kërkohet që do ndjekim golat mund t'ju rivitoj edhe njëra autor të tyre në minutën e 26 pikërisht Gavazaj, ai që realizoi, shojmë me këtë pasim të dhënë nga Kabashi dhe goditja nga 30-35 metra e Gavazaj që zhbllokon rezultatin. Në minutën e 75 është Ahmedi, fiton një penalti që kthehet në gol një minutë më vonë nga Kabashi. Në minutën e 76 teksa në minutën e 78 Kabasele përfiton nga një gabim në mbrojtjen e kuqezive të anë për të shkurtuar diferencën për ta çuar në 2-1 rezultatin. Dhe vetëm një minutë më pas Shehaj, Lorenz Shehaj, ai që bulos rezultatin, bulos fitoren 3-1. Jemi në vendin e dytë në grupin e 7. Udhëheq Italia me 4 pikë. Më pas jemi ne dhe belgët me 3 pikë, por për efekt gol avarazhi që ndrojmë përpara -1, 3 gola të realizuar, 4 të psuar, ndërkohë që belgët 2 gola të realizuar, 3 të psuar. Ky është entuziazmi, kjo është festa e 19 vjeçarëve të vegjël miq. Besoj që kemi arritur në fundin e transmetimit ton, por ju ftoj ditën e mërkurë. Tjeni në Vlorë, tjeni në Super Sport në televizionin publik shqiptar në orën 14:30 në ndeshjen e fundit në sfidën tepër të rëndësishme atë ndaj Bielorusisë, aty ku një tjetër rezultat pozitiv do të na çojë në turin tjetër në Elite Round. Tu do të dami bashkë, miru takofshim.